Pra ledhe të ndërshëm, ngjarja me e çuditshme ka qenë biseda mes di shokëve të pejgamberit Allah, mes babës dhe gjalit, mes Khaitheme el Ansariut dhe gjalit të tij Saadit, dhe në koha e luftës së Bedrit, dhe Khaitheme el Ansariu i drejtohet gjalit të vet dhe i thot: o biri jem, njani nga ne duhet me qëndru në shtëpi, para ta të propozoj ti që të jish në shtëpin të kujdesësh. E baba jit inshallah do të shoqëron pejgamberin e Allahut në betejën e Bedrit. Ndëgjoni vëllezër të përmalluarit të gjithë për Allahut, i kthen gjali babës dhe i thot: o baba im i dashur, vallajt kishte qenë çështja, pos gjennetit Allahut kisha dhonë për parësi. Po qka të bajo babi dashur, korse gjali jot është përmalu për gjennetin Allahut, dhe është përmalu që të takohet me Allahun Azza wa Jall. Pra gjali nuk i jep për parësi babës, nga se është pyqe takimi me Allahun. Para ta që të nëshort baba dhe gjali, i ra shorti gjalit dorsa dimni Khaitheme el Ansariu në luftën e Bedrit, dhe Allahu Azza wa Jall e zgjodhi që të jetë shahid. Shkoj të Allahu Azza wa Jall i gëzuar, ngeli baba i ti i mërzitur dhe i pëkëlluar, nga se gjali u taku me Allahun para se takohet baba me Allahun. Dhe në koha luftës e Hudit, me nxitim Khaitheme el Ansariu shkon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot: ja Rasul Allah, vallaj nuk kam qenë që s'kam pos dëshirë të prezentojnë le luftën e Bedrit, mirë po gjali im Saadi nuk më dha për parësi për çka këse ishte në pyqen të gjenneti. Ja Rasul Allah, bro me kam patë parën herë gjalin tim në ndër, i gëzuar, i dëfruar gjennetin e Allahut, dhe më thonë të ja Khaitheme: o babi dashur, gjali jot e ka gjetë premtimin e Allahu, si që Allahu pat premtuan Kurani i Kerim. O babi dashur, e janë zito të takosh me Allahu, të shijojsh bukuri dhe të frim dhe lumturi në gjennetin e Allahu. Tha: ja Rasul Allah, të lutem që të bajsh dua që Khaitheme el Ansariu mos të kthehet edhe njëherë në shtëpi derisa të takohet me gjalin e ti, të takohet me Allahun. Dhe tha: ja Rasul Allah, si që pëm shef jam plak dhe jam dopsu, se vëllaj s'kam durim mo të baj durim, e të baj durim e mos të takoj Allahun Azza wa Jall. Për këtë arsye Khaitheme dol në luftën e Hudit dhe deshti Allahu Azza wa Jall ja plotësoj dëshiren, dhe tha pejgamberi Allahut: sadakallah fe sadakah, ishte besnik me Allahun, dhe Allahu ja realizoi besnikrinë e tyre.